Au kom puna. Po thëm herën e fundit, ka pa më ka pa dalt për kontrolë. E, a, dërë mi ka të shka këtë interesant. U kom të bërë fërë ka të kleoni, të urrë me gjenë. Nga e pesë, nga e zemë. Dërë mi shka interesant. Dërë mi shka interesant. Dërë interesant, shka këtëm. Po, dhe shko, hajde të tëve. E po, hëmë, është funny, shumë funny. Gje e kom pa një ondër. Bro me kom pa një ondër. Uronin edhe metin para një klubi. I promise. Nga qa fani. Isha tu hirë me një shok në klub, e këta nuk i lashin me him rana. Uronin por edhe meti. I swear to God. Meti jun. Edhe i thash... E se si gilo? Nga, wait. Fulla me rojnë, thash, apes jen njerës të mi, dhe a, okej, ta me ty le gjin. Edhe thash, uronin mu për qafi mu gjushtu atin. I swear to God. Edhe hina më rana në katë dytë e poshtë vepën ta me motrën e soj. Si dorat, pri uron. I swear to God. Këtë shumë weird. Ondër. Kiko gjatë o onë rapinë e blerë vë shazutin. Po ta pas ka një zamra një farpune. Folj me ma botën. Uron, nuk shti klap, me të njofë shumë bro. Palem derit bro. Ta do me im rana të dera, nuk të eshin me im rana. Blerimi e kësh një farë Six Sense. Oh, vala. Kur të kryet live e kena me fol qësht jena qështë. Ej, i kom galzu, i kom galzu bebes, i kom galzu bebesat, si e më qu? A të kujtohet që më galzu? Për ondër, është e vërtet? Crazy! Faleminderit. A mo të shka, më kryet. Qa tha uron, më fal? Diqka shumë mirë të puna me që ta ndër që ke pa. I swear to God. Kur të kryna live i një galzaj. Si e ki polet i ondëra? Tash pëm tot një dë. Po dhe tash pëm tot një dë. One s'pjani se me kalzu qëfar ondra këm pone. O bro, ondra këm pone. Ole vala se du po ondra, vesh një ondra këm pone me teshat bërë dhe ju martu. Ooo, dhe sa. Bike këm pone që atan, bike këm pone që atan. Na, që më bët. E kush neke ndasëm, kush neke? Jo, bes, ju kun qashtu dasëm, kum në në qkrujta dhe ju martu. Aha, dhe që e martu kësha, po? Ej! Po? Një kom nërzu. Po me kona, e dishe me kona veç kështu... Vesh me një katesha, duke një katesha. I ku pas pilit s'kum pas fëston të bardh, po teshat bardha. Ke martu në pijome. Ja, e kom qëtu një par kong, e.